نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. داش اوف ليزر فلاسم بر بسليدين الدوت që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam bëri me besimtarët e Medinës. Kësaj radhe do ta tregojmë këtë beslidhje inshallahu taala sipas variantit të sjellë nga Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu. Ka'b radhiyallahu anhu thot: u nisëm për në haxh bashkë me i dhujtarët e Medinës. Sepse jo të gjithë banorët e Medinës kishin pranuar Islamin. Pas beslidhjes së parë, përhapet Islami në të gjithë shtëpitë e Medinës, por ende kishte njerëz të cilët nuk e kishin pranuar Islamin. Thot, në këtë kohë, thot Jabir radhiyallahu anhu, ne kishim mësuar Islamin dhe kishim filluar të falim namaz. Thot, dolëm për udhëtim. Bashkë me ne thot ishte dhe Elbera ibn Ma'rur, cili ishte më i madhi dhe më fisniku mes nesh. Më i madhi, gati i pari tyre, Elbera ibn Ma'rur, radhiyallahu anhu. Thot, duke ecur rrugës, Elbera ibn Ma'rur thot, unë thot kam një mendim, nuk e di se do bini dakord me mua apo jo. Thot, kur falemi namaz, ne kthehemi nga Shami, do të thotë nga Beitul Maqdis, dhe e lëm Ka'bën, thot, nga shpina, mas shpina. E unë, mua, thot, nuk më pëlqen kjo gjë. Andaj, thot, unë në namaz do të kthehem nga Ka'bja, nga Shami. Ne tham, nuk e bëjmë këtë punë, sepse kemi dju që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur falë namaz kthehet nga Beitul Maqdis. Përndaj thot ne do të vazhdojmë ashtu si shban Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kurse Elbera ibn Ma'rur këmgull në mendimin e vetë dhe filloi të kthehej në namaz nga Ka'bja. Dhe kështu vazhduan dhe gjithë udhëtimit. Elbera ibn Ma'rur kthehej nga Ka'bja, kurse këta tjerët ktheheshin nga Beitul Maqdis ka Shami kur falshin namaz. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë periudhës së Mekës kthehej nga Beitul Maqdis. Edhe kur shkoi në Medinë, ja 16 muaj është falur në drejtim të Beitul Maqdisit. Dhe pas u ndryshua kibla dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam filloi të drejtohej nga Ka'bja. E rëndësishme thot, kur mbritëm në Medinë, në Mekë, më thot Elbera ibn Ma'rur, thot, më thot, o djali vllajit tim, i thot Elbera ibn Ma'rur, i thot Ka'b ibn Malik, eja të shkojmë tek Muhamedi alayhi salatu wassalam dhe ta pyesim thot për këtë punë e namazit. Se thot u ndjej diçka thot. Unë thot falem drejtim Ka'bës, kurse ju thot në kundërshtim me mua u falet drejtim të Shamit. Po të dhomë pra ndaj du shkoj dhe ta pysë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për këtë punë. Thot ne që të dy atëherë nuk e njihnim Muhammedin alaihi wasallam, kishim pranuar Islamin, kishim dëgjuar për Muhammedin alaihi wasallam, por thot nuk e kishim takuar asnjëherë dhe nuk e njihnim. Nisej për të takuar, thot, gjejmë një burrë dhe i thamë, ku është i dërguar Allahut Muhammedi alayhi salatu wassalam? Ai tha, a e njihni Abbas ibn Abdul Muttalibin? I tha, po. Abbasi radhiyallahu anhu shkonte për tregtinë në Medinë dhe atje e kishin njohur. Tha, shkoni, hyni xhami, territorin e xhamisë Ka'bes, dhe do ta gjeni të ulur me Abbasin. Ai burri që është ulur me Abbasin është Muhammedi alayhi salatu wasalam. Thot shkojmë hym brenda xhami dhe shohim një burrë me Abbasin dhe Abdul Muttalibin. E kuptuam që ishte Muhammedi alayhi salatu wasalam. Thot ju afruam i dham selam. U përshëndetëm dhe ulëm. Profeti sallallahu alayhi wasalam i thot Abbasit, i thot ja Abbas, ja Abul Fadl, hel ta'rifu hadhayn ar-rajulayn? Tha o Ebul Fadl, a e njeh të dy burra? Tha po,
Ky është Al-Bara ibn Ma'rur, kurse ky tjetri është Ka'b ibn Malik. Thot Ka'b radhiyallahu anhu, transmetuesi i kësaj gjaje. Thot vallahi nuk e kam harruar, thot kur tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Ash-sha'ir", profeti sallallahu alajhi wasallam tha, "Poeti është ky për Ka'bin." Abbas e tha po. Ka'b ibn Malik shuhej si poet. Është një përshëndet profeti sallallahu alajhi wasallam, është personi që po transmeton gjarjen. Edhe pejgamberi pyetë sa poeti është ky, tha po. Atëherë Al-Bara ibn Ma'rur tregoi gjarjen. I tha, gjatë rrugës mu lindi mendimi që të kthehesha në namaz nga Ka'bja. Dërsa shokët e mi thanë, ne do të falemi ashtu siç falet Muhamedi alayhi sallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam drejtohet nga Shami, nga Beitul Maqdis dhe ne ashtu do të falemi. Si ka bërë? E unë thot, u fala drejtim Ka'bës, si ka vepruar, o i dërguar e Allahut? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i tha, qad kunta ala qiblatin law sabarta alaiha. Thot i thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ti ke qenë tamam në kiblen e duhur, nëse do të bëje durim. Do të thot, ke qenë duke u falur nga Beitu al-Maqdis dhe ke qenë tamam drejtimin e duhur, sa shumë po falem edhe unë. Deri në këtë kohë urdhri Allahut ishte që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam bashkë me shokët e tij të faleshin drejtim të Beitul Maqdisit. Edhe nuk ishte ndryshuar kibla. Thot Ka'bi radhiyallahu anhu, që nga ky moment Al-Bara ibn Ma'rur ndryshoi kiblen dhe filloi të falej nga Beitul Maqdis. Më vonë Al-Bara ibn Ma'rur vdiq dhe thot Ka'bi, ne thot e njohë më mirë çështjen e Ka'bit se sa familje e ti, thot. Familje e ti pretendojnë se a i vazhdoj të fale drejtim Ka'bit dhe i sa vdiq, por thot kjo nuk është e sa. Unë thot e di më mirë këtë punë. A i e ndryshoj kibla dhe filloj të fale njësoj si të tjeret në drejtim të Beitul Maqdisit. Vion Ka'bit radhiyallahu anhu, thot, ne thot ram dakord me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam që të takoheshim në ditën e mesme të ditëve të Teshrikut. Të takoheshim me ta tek gryka e Minas, tek pranë Aqabes. Aty afër ku hidhen gurët në Mina. Dhe thot e kryem haxhin. Pasi mbaruam haxhin dhe vjen data kur do të takoheshim me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, thot me vete morëm edhe Ebu Jabirin, Abdullah ibn Amr ibn Haram. Abdullah ibn Amr ibn Haram është babai i Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu. E marrë me vete po edhe sikur të pranuar Islamin. Wa huwa qala wa huwa sayyidu bi sadatina wa sharifu bi ashrafina, thot Abdullah ibn Amr ibn Haram ishte njëri prej prej burave të lartë, njëri prej krerëve tonë, thot. Dhe ne, thot, i tham, ti je një prej parëve tonë, ne nuk duam që ti të bash lëndë në zjarët gjehenemit nesër, pranoj Islamin. Dhe kështu, thot, babai i Jabirit, Abdullah ibn Amr ibn Haram, e pranoj Islamin. Bëhet musliman, i dha besën Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e caktoi një prej 12 drejtuesve, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam caktoi muslimanëve të Medinës 12 drejtues. Do ta përmend këtë fakt pak më vonë inshallahu taala. Ç'ndodhi më pas? Thot Ka'bi radhiyallahu anhu, kur kalon një treta e natës, ne thot dolëm për qadrave të popullit tonë, për qadrave ku ishim bashkë me idhujtarët e Medines, po që ndronë në i vend në imina. Dolëm thot në fshehtësi, pa undje. Edhe u mlodhëm tek qafa Aqabes, ke gryka e Minas. U mlodhëm thot atje gjithë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vjen bashk me El Abbas ibn Abdul Muttalib, vjen bashk me xhaxhajin e tij. Abbas e thot Ka'bi radhiyallahu anhu, ende nuk e kishte pranuar Islamin, por kishte ardhur merrte pjesë në të beslidhje
që do të bënte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me banorët e Medinës, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte vendosur që të merrte besën banorëve të Medinës dhe të shpërngulen në Medinë. Prandaj Abasi do të vinte dhe do të merrte pjesë. Thotë filli, pra Abasi se kishte pranuar Islamin, por do merrte pjesë për të siguruar për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se fisi Banu Hashim i kishte dalë krah pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po e mbronin. Dhe tani pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do shpërngulej nga Mekka për Medinë. Prandaj Abasi doshte me ditë sa do ta mbronin apo jo. A do të luftonin në krah pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo jo? E prandaj i pari që foli që Abasi ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu tha ya ma'shar al-Khazraj, tha o Hazrej. Khazrej është një prej fisëve të Medinës. Ansarët përbëheshin prej dy fisësh, Khazrej dhe Aus. Por arabët, kur u adresoheshin banorëve të Medinës, thoshin ja ma'asha el Khazrej, dhe këtu përfshinin Khazrejët dhe do të pjestarët e fisit Khazrej dhe pjestarët e fisit Aus. Thot inë Muhammeden minna hajthu qëtë alimdum. Tha, o njerëzit e Khazrejtit, Muhammed a.s. ka pozitën që ju e dini mes nesh. Wa innehu fi menaati min qaumih. Thot, edhe ajo është i mbrojtur. Nuk e prek kushtët këtu në Medina, këtu në Mek. Me gjithë se thot, ne, si fis, kemi një ndajmë njëtë mendim në lidhje me ta, me popullin, thot, banorët e Mekës, ne, thot, po e mbrojmë, dhe atë nuk e prek kush këtu në Mekë, aleikum salam, rahmetullah. Thot, walakinnehu eba illa el khuruje i lejkum, illa el inhijaze i lejkum, wal luhuqa bikum. Por, thot, Muhammed, a.s., ka vendosur që të vinë tek ju dhe të bashkohet me ju. Thot, nëse ju keni ndërmend që t'ja mbani besën dhe ta mbroni, thot, mirë, merreni përsipër. E nëse nuk e ju nuk do ta mbani fjalën dhe nuk do ta mbroni kur të vinë tek ju, atëherë më mirë që tani mos e merrni përsipër këtë punë. Atëherë ne thot i tham, qad sami'na minka, fatakallam ya Rasulullah, fakhudh li nafsi li rabbika wa li nafsika ma shi'at. Tham ne ty të gjumi, tham Abasit. Tani fol ti o i dërguar i Allahut, edhe merr ç'të duash për vete për të për Zotin tënd. Kërko. Që të lidhë besën. Qala فتكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم فتلا القرآن ودعا إلى الله ورغب في الإسلام. أتعرفوا لي محمد عليه الصلاة والسلام لذوي القرآن فتوي برتك الله ذنجال انتريس بر الإسلام هذا ثا قال بايعوني على أن تمنعوني مما تمنعون منه أنفسكم وأبناءكم. فيغمي صلى الله عليه وسلم ثام يبني بيسن كت مبروني أشتو سيش مبروني فتة تواي ذفمية تواي نسا مدينة يرزيكو دمو ديكانوسا دو يرزيك ju duhet që të më mbroni, ashtu si që mbroni vetët tuaja dhe familje tuaja. Qohet Bara'u ibn Ma'rur dhe thot, bajina ja Rasulallah, fa walladhi ba'athaka bil haqqi, inna ahlu l-hurubi wa ahlu l-halaqa, wa rithna dhalika kabiran an kabir. Qohet al-Bara ibn Ma'rur dhe thot, o i dërguar Allahut, na jep besën. Fa wallahi lanamna'annaka mimma namna'u minhu uzurana. Fa wallahi kemi për të mbrojtur prej atyre gjërave që mbrojmë edhe gratë tona dhe fëmijët tonë, familjet tona. Ne do të luftojmë për mbrojtjen tënde.
ashtu siç luftojnë për të mbrojtur gratë tona dhe fëmijët tonë. والذي بعثك بالحق إنا أهل الحروب وأهل الحلقة ورثنا ذلك كابرا عن كابر ثا بتوهم نا ato që dërgoi ty me të vërtetën. Ne jemi njerëzit e luftrave, njerëz që dim të përdorim armët. Ne aftësi për luftë kemi trashëguar brez pas brezi. Do të thotë ne jemi nuk kemi të lehtë luftë. Ne kemi aftësi të bëjmë luftë. Prandaj na jep besën se ne do të luftojmë në krahun tënd e do të mbrojmë ty. Në këtë moment ndërhyn Ebul Haytham At-Tayyihan, një shok tjetër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili gjithashtu është caktuar njëri prej 12 drejtuesve të muslimanëve të parë të Medinës, Nuqabave me fjalë, ka qenë Naqib. Edhe ky thotë: فطيد الغور الله إن بيننا وبين الرجال حبالا وإنا قاطعوها فهل عسيت إن أظهرك الله عز وجل أن ترجع إلى أهلك وتدعنا فطيد الغور الله نا كيف مرفيش يا ما فيست هكذا فعلا كيف مرفيش ما تشفوتت Edhe ne këto marrveshje tashmë si kur të vishti do t'i kpusim, do t'i eliminojmë. Por nëse ti do të triumfosh, a do të kthehesh tek familja jote në vendin tënd Mekë edhe të na lësh neve aty pastaj? Qala fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala bal ad-damu ad-dam wal hadmu al-hadmu. Ana minkum wa antum minni. أحارب من حاربتم وأسالم من سالمتم فيغمين صلى الله عليه وسلم سا يوثا أون نك دنداها ما بريوش أون كم برچندروار مي يو أون يم بريوش يو يني بري مي ني دوت يمي باشك أون دوت لفتوي أتاشي دوت لفتوني يو dhe do të bëjmë marrveshje paqe me ata me të cilët ju do të bëni marrveshje paqe. Kështu thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Njerëzit e besës e majnë fjalën, e japin fjalën dhe e ruajnë, nuk e thyjnë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do të haruante fjalën me ta. Dhe tha kur triumfoni, unë nuk u lama juve. Dhe në fakt, masi u shlirua Mekka, masi triumfon Islami, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kthehet përsëri në Medinë. Dhe vdish në Medinë sallallahu alaihi wasallam. Dhe kështu i dhan besën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam njëri pas tjetrit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këmbim të mbajtjes së fjalës u premtoi atyre xhennetin. U premtoi se do të ishin prej banorëve të xhennetit. Një djalë tjetër i Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu që quhet Ma'bad thot se ndërsa se Ka'b radhiyallahu anhu ka treguar ndërsa ishin duke i dhënë besën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam natën e Aqabes i dhanë besë njëri pas tjetërit i pare ka dhënë El Baraj ibn Marur dhe pas taj njëzit më radhët, mas i mbaroj beslidhja, thëret shejtani në kryet e Aqabes. Me zanë matë lartë që kam gjuar në njëherë, thot, ja ehlel habahib, ja ehlel habahib, yani ja ehlel menazil, Inna muzemmeman was subat qad ijtema'u ala harbikum. Thot, o banorët e çadrave, Muhammedi dhe njerëzit që e kanë pasuar kanë vendosur që të luftojnë, thot me zot lart. Këtë zëqur njerëzit mina e gjuhën e banorët e Bekës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, هذا أزب العقبة هذا ابن الأزيب والذي نفسي بيده لأفرقن لك
پیغمبر صلی الله علیه و سلم هذا ازب العقبه چوی که جایب کو شیطانه ذا والله ذا اون ذا دو ت لیروهم نگا پونت اتیرا ده کم دو انگاجوار ذا پستای به تو ذا پیغمبر صلی الله علیه و سلم تو نس ثوت یاری ثوت پر اتو یاری پر مسلمان و ذا ی پر مسلمان چه شوای العباس ابن عباده ابن نضله ثوت ایدرگواری زوتت çmendim që ato që nesër ne me shpata tu hyjm banorëve të Minas edhe ti luftojm pejgamberi sallallahu alejhi wasallam sa urfudu fa inni lam umar bidhalik pejgamberi sallallahu alejhi wasallam shpërndahuni sepse unë nuk jam urdhëruar që të luftoj njerëzit tashmë nuk pranoj pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që të bëjnë luftë edhe thot kështu dolëm edhe shkum tek në çadrat çadra tona, thot Kabi radhiyallahu anhu. Të nesërmen vinë krejrët e Mekës, se kishin gjuhë zorin. Kishin arë zorin se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është mbledhur me ca njerëz nga Medinia dhe se banorët e Medinës kishin vendosur që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të shpërngulin Medinë dhe ata ta mbronin dhe të hynin luftë me arabët për mbrojtjen e Muhamedit alaihi salatu wasalam. Vinë tek banorët e Medinës në Mina. Shumica e tyre ishin i dhujtarë dhe nuk dinin gjë për këtë marrëveshje. Dhe than o banorët e Yathribit, ne kemi marrë vesh se ju i keni dhënë besën Muhammedit alayhi salatu wasalam për të luftuar me ne. Nuk ka popull me cilët ne urrejmë luftën më shumë se sa me ju. Pa avon e kemi marrë vesh i këtë gjë, është e vërtet kjo apo jo? Tha i dhujtarët u betun, tha vallahi ne nuk dim gjë për këtë punë. Dhe në fakt, thanë vërtetën, thot Kabi. Ata s'din gjë, kurse ne thot filluam që shikonim njëri tjetrin. Edhe kështu mbaroi kjo punë. U nisën dhe shkuan në Medinë. Më vonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bën hijret për në Medinë. Dhe në mësimet e ardhshme, inshallah ta'ala, kemi për të folur për hijretin e shokët Muhammedit alayhi salatu wasalam, dhe në mënyrë të veçantë do të flasim për hijretin më madhështor, më të rëndësishëm, shpërnguljen, hijretin e të dërguarit ton Muhammedit alayhi salatu wasalam nga Mekka në Medinë. Kështu fillon një etapë tjetër në historinë islame, në jetën e të dërguarit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Fillon etapa e themelimit dhe të ngritjes së shtetit islam. Në një transmetim përmendet se ata i thanë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, o i dërguari i Zotit, kërko ç'të duash për Zotin tonë dhe për veten tënde. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam tha: për Zotin tim kërkoj që ta adhuroni vetëm dhe të mos i bëni shok atij në adhurim. Për veten time kërkoj që të më mbroni. Ashtu si familjet tuaja, vetët tuaja dhe familjet tuaja. I tha më i dërguar Zoti, nëse ne e mbajmë fjalën, çfarë problemi do të keni? Tha: si problem keni për të pasur xhenetin? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu përmendet në transmetim se kërkoi për tyre që caktonin 12 drejtuese. Dhe u caktuan 9 drejtuesa prej fisit Khazraj, 3 prej fisit Aus. U bën një thej 12 drejtuese që do drejtonin këta musliman të ri që i dhan që dhan besën në Aqaba, te gryka Aqabes. Gjithsej, të gryka Aqabes qenë 73 burra dhe 2 gra. Gratë njëra quaj Ummu Umare dhe tjetra quaj Ummu Menia. Këta i dhanë besën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Aqaba. Elusë Allahu subhanahu wa ta'ala që t'i bëjtë dobishme këto që t'gjua, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu shpëlbej me të mirë.